është shumë e bukur kjo që do të ndodhi tani. Unë nuk e di se sa e bukur do të jetë deri në fund. Por më pëlqen gjesti. Do thoni ju cili është gjesti që do të ndodhi tani. Atë do të na e thotë Marceli. Ja ku vjen Marceli, i cili do të na thotë pse ka ardhur sot këtu. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Si e? Mirë. Ti vjen nga qyteti i? I Vlorës. I Vlorës. Po. Sa vjeç je Marceli? 35. 35. Të gjithë 35 sot këtu në studio. Mbrëmëm gjithë bashkë. Se dhe rasti më përpara 35. Përse na ka ardhur? Unë e di. Por le ta marrin vesh të gjithë. Po, unë sot kam ardhur për t'i kërkuar falje bashkëshortes time për gjithë shka që i kam krijuar në jetën e fjalë. Se i kam bërë shumë me shumë ha. Pa besira, kur i thonë. Nuses. Po. Nuk je sjellë mirë me të. Jo. Jo. Na trego pak si e njohur. Unë me bashkëshortet time jam njohur në Vlorë me fjalë, e kam njohur në shkollë. Nikoleta e ka. Nikoleta. Po. E kam njohur në shkollë, ishte e vogël, 17 vjeçë. Kalu një vit shumë të bukur. U martuam me fjalë me shumë zor. Pse? Se s'ishin dakord me fjalë të dy palët e prindërve, si të mit edhe të sajat. Po pse s'ishin dakord? S'ishin dakord për arsye se unë isha një si isha djalë me fjalë që isha mbledhesha në shtëpi, si i thon. Isha mbledhja ditë e natë. Një çun harrakat. Sa vjeç ishe ti atëherë? Kam qenë 31 vjeç. Sa? 31. Ke qënë 31? Po. Oh, sa diferencë keni ju me Nikolet? 12 vite. 12 vjetë? Kjo është femra jetës tënde. Po. Që më ka sjellë dy fëmijë shumë të lumtur në jetë. Ke dy fëmijë? E para si, e ka emrin e bukur, emrin më të bukur në botë? Ajo ka, e ka emrin Ana. Ana, pra Ana, pra ndalë edhe Ana. Edhe djali e ka Gjoele. Gjoele? Emër shumë i bukur edhe Gjoele. Që u ka sjellë gëzim shpresoj në shtëpi. Gëzim, por... Po ti? Unë dru i shtrëmbur. Dru i shtrëmbur. Për para se të në thuash se qëfar zotimesh do në marësh, në rasin që do në vini Koleta sot, dhe të në thuash se qëfar ka ndodhur në marëdhënin tuaj, më trego pak ju rëmbyet apo jo? Po. Ti e rëmbeve dhe e qove në shtëpi. E rëmbeva, me nuk donde, asë babaj, me fjalë, vjerim, babaj Nikoletës nuk donde. Nuk donte për shkak të diferencës moshës, apo se kishtë dëgjuar bëmat e tua? Kishtë dëgjuar bëmat e mija. Po. Edhe... Kam folë njërë telefon me baban e Nikoletës, para se ta mirja. Po. Jemi njofur natën, në orën 2 natës, me baban e Nikoletës me fjalë. Në orën 2 natës? Po, po. Atër e kishe takimin ti të lirë, do me thënësh, ose natorar filloj takimet e punës. Jo, jo, unë i kishë, si në lidhje me Nikoletën, Nikoletën nuk ishte telefon, nuk e lejon të jati. Po. Edhe unë i bleba një telefon, pa. Edhe mandë më shyrë. Po. Në shpi. I kapi telefonin, ko forcija ime, unë me janë telefon. Po. Edhe, ure, qatë do thështë, dhe, se më shqetson. Ure, s'duhet ty thështë, duhet Nikoletën. Shpun kam e dy unë, jebi telefonit, zotit në telefonit. Që e dje që ishte dhe bajë saj. Po. Edhe, ku jetë vitë takoj? I thash, jam në lagje, po të presë. Ka qenë ora 2:10. E mbaj mozi si tani, ka qenë ditë shtunë. Pa. Më ka ardhur, unë pa ruar, pa qetur. Më pa njështë të për kjoj qarështë. Në këtë vajt i vajtë e ime, thë, nuk ishë një tjetër. Më tha mua, s'kam vajtë për të martuar, thë. I thash, unë dhe marë. Kje s'keti, unë dhe marë. Po, përdi që unë dhe marë është. I thash, unë nesër, dhe i lorën 3, në drek i thash, vajtë të e kam në shpitime, thash. Po, përdi që unë, thë, merë. Nesë, ndodhish ndodhja atë natë, në mëngjes, flas me Nikoletën, se të telefoni një shoqe saj, si është situata, shumë e keqe. Në orën 3, i thash, bu gati se po bitë marë. Ka qenë ora 3 pa 2 minuta. E kam marë makinë edhe kam ikur. Një fjallë që... Ku e qove? Ikëm vatëm në një fjallë, mora një shpi me qira, sa të gjema beti me prindit e mi. Mora shpi me qira rreth 10 ditë, pasaj vatëm në familje time. Familje jote e pranoj? Po, po. Nga se kështë frikë familje jote? Kishte frikë nga ana ime, jo nga nënës. Eksakt. Prandaj të pyeta. Sa thoshin që djali jonë s'është mbledhur për familje. Edhe do na lësh çumën e botës mes katër rrugëve.
Kjo ishte frika gjithë me i fjallë. Pas sa kohë është erdhi Ana në jetë, në familjen tuaj? Ana ka ardhur mbas një viti. Mbas një viti. Po. Dhe Joeli? Mbas 3 vjetësh. Sa vite keni bashkë ju? Ne kemi 5 vite. 5 vite që jeni bashkë. Çfarë ka ndodhur gjatë këtyre 5 viteve në marrëdhënien tuaj? Një vit ka qenë me fjalë, ka qenë shumë i mirë, 4 të tjerë ka qenë shumë keq. Vetëm viti i parë ka qenë i bukur. Po çfarë ke bërë? Të gjitha. Buda dhe liqet. Qëfar i ka munguar, Nikoletës, dashuria gjatë këtyre viteve? Dashuria jote. Po pse? Unë jashpre dashurin, po jashpre me një mënyrë që ajo nuk e... se pranonte. Ti rije në shtëpi? Jo, shumë pak. Shumë rallë. Po mirë, më një nën me dy fëmi. A? Është e vërtet. Qa raporti ke me fëmijët e tu? Shumë mirë. Shumë të mirë? Shumë. Nëse pas 17 vitesh, një djalë do t'ja bënte vajzës tënde këto, çfarë do bëje? Nuk do ta mendoj. A? S'dua ta mendoj, them. Po mendoje pak. Le të qëndrojmë pak këtu. Jo, i kam menduar dhe e kam bërë analizën me fjalë që po do të diçka e tillë unë bëjmë shumë i keq. Do jesh shumë i keq. Shumë. Për vajzën tënde. Po Nikoleta e ka babain? E ka. E ka gjallë. Po. Po kur shikon ai për vajzën tënde, për vajzën e ti, se çfarë ndod? Si ndihet? Shumë keq. Por unë me babanë në Nikoletës nuk flisja. Vjetën të torë jemi njojtur. Po flasë tjesht për ndjesin dhe për mardhënjen dhe për gjithë dashurin që një baba rritë vajzën dhe pa pritë mas e merë dikush, e lëme dy fëmi në shpi, vazhdo një jetën e ti. Jo, nuk e lija në shpi, isha se edhe kam punuar. Nuk është se kam punuar edhe... Jo, e qartë, po kur theme lënë në shpinë, vetë thej që nuk e jetuar fort me Nikoletën, apo jo? Po kjo është e gjitha, du me thë Nikoleta tani, ku jeton me mamin dhe babin tënë? Jo, është në Tiranë. është në Tiranë? Po ju, ku keni jetuar, në Vlorë apo në Tiranë? Në Vlorë. Në Vlorë. Tani për momentin është në Tiranë. Po. Sa ko, ka? Ka rrë 3 javë. 3 javë. Ka ikur nga shpia. Po. Po deri sa të vim këtu, dhe të këthemi pak tek periuda që ju keni kaluar në shpinë tuaj. Pra, ju keni qenë në Vlorë, në shpi veç, apo me prindrit e tu? Me prindrit e mi. Pra, Nikoleta jeton dhe me prindrit e tu, kujdesej për ta? Po, shumë. Po, kujdesej për ta? Imaginojnë, e babaj Nikoletës, di që vajzën e kalën e një shpi tjetër, burri, ohoho, kujdeset për prindrit edhe për fëmijët, a thu se prindrit e tu e kanë bërë Nikoletën? Jo. A ju ka bërë për dashurin që ka për ty, besoj? Është vërtet. Qa ndjenja shka Nikoleta për ty? Tani nuk e di. Ka patur? Shumë të forta. Shumë të forta. Keni patur zënka të forta? Jo shumë shpesh. Jo shumë shpesh. Ka dashur në njëherë që ti ikë nga shpia? Si që ka ikur të herë? Është larguar dyherë. Kur ka ikur herën e parë, sa ko ka ikur? Ka ikur... dy vjetë e gjysmë për para. Po, dhe jo, sa ko i ku largë? A, ka i ku 20 ditë. 20 ditë? Po, ishte me këtë mamaja saj, se kemi jetur një dalim e fjallë. Si e këtheve? Ju për kula, ju kërkova falje, se në kjo se do një person edhe e ke për jetë, është normali që do t'i kërkosh falje, do t'i për kulesh. Bëmi, jam dhe akord me ty. Êshtë normali t'i kërkosh falje, po së është normali që mos mbash fjallën për dirë sa i ku e një dytë? Jo, fjallën, kam pas shumë edhe debate daj meje me prindit e mi për gjëra që unë kam e një tip shumë të keqë që kam kumë fredi kush a caroj me njëherë. Edhe aty kryohet një fjallë një dishka që thynë gjithdo gjë. Që ndodhi e me herën e dytë që i ku? Me herën e dytë i ku bata prapë të këbaba i saj në thash ti se ke vëndë këtu, për në kënë shpitimi, dhe se më këtë cilë duhe një njëtë. Jo nuk vi, jo do vi, dhe sa i mu shamëndim, e u këthuja. Shiko, e zëmë se unë jam babaj Nikoletës. Si mund të më bindësht ti mua që në qofë se unë do të të këthej të Nikoletën sot, nuk do ketë njerë të 4, të 5, të 6? Nuk, s'ka për ndodhë më një jetë jetë. Si, sepse ti ke bërë dy herë, si do më mbush shmëndin? Po, do t'ja mbush shmëndin vetë me veprime, me fakte, jo me fjellë.
Nëse ka ardhur Nikoleta sot, çfarë do t'i thuash? Është hera e tretë, kujdes. Po. Është hera e tretë. S'është hera e parë, është hera e tretë. Unë Nikoletës do t'i them, më fal për gjithçka. Që se më pranon faljen, unë do bëj gjithçka për atë që ajo drejtë e lumtur, që këtë atje. Ajo tashmë ka ikur nga shtëpia, po jo. U bën 3 javë. Po. Është në Tiranë. Ka marrë dhe fëmijët me vete. Po. Të mungojnë fëmijët? Shumë. Uroj që ky moment të jetë një moment i rëndësishëm në jetën e familjes tuaj. Po. Unë do doja shumë fort që të besoj tek ty në rast të parë. Dhe pastaj të ndikoja sadopak në rastin që Nikoleta ka ardhur, që ta binde dhe atë, por prapë jam i tërhequr se do ndihesha përgjegjës për një gjë që nuk e di se sa. Kam 3 javë sot që rri dhe analizoj gjërat, historitë e mia, me fjalë që kam bërë. Edhe janë të pavleshme. Mendo për gocën. Mendo për gocën tënde. Mendo dhe për baban e Nikoletës. Vetëm kaq të mendosh. Dhe pastaj unë jam i bindur që do të shkosh me gjithë dashurinë e duhur, me gjithë vëmendjen e duhur tek Nikoleta e cila meriton. Po. Për sa kohë që besoj ti ke qenë mashkulli i parë në jetën e saj apo jo? Dhe i vetmi. Mirë, le të shohim momentin kur ka marrë Nikoleta mesazhin tonë. Ja ku po bëhemi gati për t'i dërguar mesazhin Nikoletës. Shoqja e saj na ka treguar kafen ku ajo ndodhet këtë moment dhe unë po nisem për t'i dërguar mesazhin. Pas përshkrimit, ajo vajza që është vetëm duhet jetë Nikoleta. Nësër përshëndetje, si e? Si ba galon? Jemi vetëm? Mund të ullim? Jo, në fakt, po përsi e shoqen për t'ikon për punë. Sa s'ka ardhë në shoqen? Mund të ullim vetëm 2 sekonda me ju? Nuk ju mbaj shumë gjatë. Të falenderoj. Më falni që është sot që erdha kështu si pa pritur. Mua më quajnë Nea dhe vi nga Djela Shqiptare. Emrin tuaj mund ta di? Nikoleta. Nikoleta. Okej, sepse dhe unë Nikoletën po kërkoj. Nikoleta, ju e ndiqni dielën shqiptare? Po, gjithmonë. Po, rubrikën ka një mesazh për ty? Po, gjithashtu. E ndjek? Po. A keni menduar një herë që do vinte dita që ju do bëheni pjesë e rubrikës ka një mesazh për ty? Jo, kur. Që do vinte mesazhi edhe tek ju? Jo, asnjëherë. Nuk e keni menduar? Jo. Atëherë është momenti që ju të lexoni mesazhin, sepse ka një mesazh për ty. Oh. Okej, okay. E dashur Nikoleta, të djelen ju ftojmë në programin e Djela Shqiptare. Ka një mesazh për ty, Arditi. Gjithsesi, qikojmë, gjithmonë, qikojmë. Nikoleta duket shumë djelore. Shoqëria besoj. Të ndimi i shoqërisë. Oh. Mirë. Unë nuk do të të ngacmoj më shumë. Falë. Mos u shqetësoj, vetëm e gjë është që unë jam i sigurt. Nikoleta, ka njëri tjetër që mendon që mund të thrasi? Babaj ose mamaja? Babaj ose mamaja. Po ta di ajo që je ti, mendon që do vinte? Nuk e di. Atëherë unë do pyes me njëherë Nean dhe nuk do zgjatem me Nean, ka ardhur Nikoleta sot në studio? Ardit, në fillim Nikoleta e kishte shumë të vështirë dhe nuk donte të vinte. Por në fund ajo vendosi dhe erdhi.
Si e? Mirë. Ç'ishte kjo fshirë ti më sa erdhe? Ankth normal. Ankth normal. Po pse kush mendon ti? Shiko dikush nga publiku këtu sa e mirë ta, sa e mirë. Faleminderit. Kush mendon që mund të jetë? Vetëm tek një më shkon mendja. Vetëm tek një të shkon mendja. Po. Tek kush? Tek ish bashkëshorti im. Tek kush? Tek ish bashkëshorti im. Pse ish? Nëse ish, s'është bërë akoma, po ish juhet. Po pse? Po sepse jam marrë disa vendime që do duhesh të bëhesh i mish. Nuk këna shkojnë gjërat mirë, shumë probleme. Kush ka qenë pengesa ti? Unë, absolutisht. Jo. S'njëherë. Ai? Pengesat ndaj bashkimit o ndaj ndarjes, se se kuptova. Pengesat cilat janë që nuk e lejojnë këtë familje të shkojë përpara. Ai normale. Ai. Mënyra e së jetuarit, mentaliteti, e shumë gjëra. Unë nuk dua të zgjatem, dua vetëm që ti të shikosh më njëherë kush është nënën tjetër të Morit. Po. E dija. Është ai apo jo? Po ai është. Çfarë ndjen në momentin e parë që e shikon? Se prisja. Nuk di asgjë. Si? Nuk di asgjë, nuk e prisja diçka të tillë. Nuk jam kështu out komplet. Pse ke marrë këtë vendim? Vendimin që Të largohesh nga shtëpia. Po, mungesë e respektit, mungesë e dashurisë, mungesë ndaj anë e tia, kjo nuk kujdesesh. Jo për mua, se në fundit unë jam me zonjë vetës, po për fëmijët e ti, kjo që kurse më përshtatesh në këto tre gjëra, për mua s'ishte në rregull. Sa vite kanë kaluar që jeni bashkë? 5 vite. Po. Ti je shumë e re. Po. Fakti që kur erdhe the ish bashkëshorti më bëri shumë përshtypje. Po. Se ashtu është. Nuk e besim që mund të rregullohet. Sak. Fare. Jo. Yeah. Do të dëshiroje ta dëgjoje mesazhin e ti? Ta dëgjoj. Dëshiron ta dëgjosh? Po, pse jo? Urdhëro. Nikolet. Sot i të ftova në emision, të kam ftuar për një diçka. Edhe para gjithë shqiptarve, para gjithë popullit shqiptar, për kërkoj falje për gjithë ato që të kam bërë. Edhe ta dish që do të jesh gjithmonë në zemrën time. Edhe nuk do të lëmoj më kurrë. Për të premtoj. Ti je i sigurt. Më fal miliona herë. Marove. Ta dish që të dua shumë. Marcel, çfarë ke menduar gjatë këtyre 3 javëve që nuk keni qenë me familjen tuaj në shtëpi? Kam menduar shumë gjëra, kam kthyllur shumë gjëra ndaj vetes time. Gabimet që kam krijuar. Me fjalë mos respekt ndaj njerëzve, më radhë parë ndaj Nikoletës, ndaj familjes time, dhe ajo është familje ime. Edhe kam qenë i miri botës dhe keq i vetes. Por ato kam edhe gjitha mbrapa. Do të jem i miri vetes edhe keq i botës për familjen time. Themin janë, kemi një shprehje në Vlorë që unë s'kam më.
Po jo, nuk është ashtu. Nuk është unë s'ka më. Familja dhe s'ka më. Se shoku në ke, sot nesër nuk e ke këthen shpinën. Në momentin që këtë gjë e ke thënë edhe dy herë të tjera si shna tregove, përse duhet të të besoj Nikoleta sot? Se do të tregoj me vepra dhe me fakte që të më besoj. Gjithë shka. Që ajo jetë shumë e lumtur që, këto, që tani e tutjen, që ose e pranon tjetë me mua. Ti kërkon dhe një shans të fundit. Po. Ndërkohë që e shikoj Nikoletën që nuk i lëviz që e pala nga kjo gjë. Ka që shumë e ke mërzitur? Shumë. Mërësisht, jashtë më arse. Nikoleta. Partit. Se një qunë vlore do qante ka që shumë se shka qarë Marceli sot këtu, unë nuk do të besoja. Nuk dua që të influencoj dhe të ndikoj as pak në këtë gjë. Ja, sepse nuk... i thash Marcelit edhe sikur të filloja të flisja, nuk do doja që të ndihesha as pak përgjegjës nesër pas nesër për diçka kur vendimin e merr ti, por ai po ta shikosh. Duket i penduar. Kam një pyetje për të bërë. Në dy herët e para që e keni patur këtë problem. Sa herë? Ti ke ikur dhe dy herë të tjera nga shtëpia. Sa herë? Dy herë. Sa herë ke ikur nga shtëpia ti? Me miliarda herë ardhit. Bëhesh e... Jemi bërë, si ta them, rezili. Por, në këtë gjendje ka qenë kur është penduar dhe ka ardhur? Po, në këtë gjendje. Kështu? Jo televizive gjithmonë, normale. Jo televizive, por kështu, i mërzitur. Qante, ulesh në gjunjë, të dua, të lutem, nuk jetoj dot pa ju. Të them të drejtën sa ngele shkeq këtë gjë bënde. Se shikonte që kapte veten, op, fillon të natoma, betë të tjetë një hershme. Nuk e fare besim që kjo gjë që e bëri publike... Dhe është diçka që s'kam Marcelin. Jetuar një dit. Tamam. Jam 22 vjeqe. Më kam marrë që 17 vjeqe, 16 në sakë, se 17 i bëra të ka i. Edhe nuk ditë të kem bërë një dit. Të them, okej, okay, kjo dit është e bardhë dhe e mbaj mund në kjo martes. Dash për mua, dash për fëmijët e mi. Unë dua t'i them Marceli, se nuk t'i them këti zotri, se është babaj fëmijëve të mi, absolutisht. Dua t'i them vetëm që nuk i them as jo, as po. Atëherë, ti duke dëgjuar sot Marcelin, duke ardhur sot këtu, Marceli, duke bërë publike këtë gjë, nga ky moment, ndryshon në një gjë sa do e vogël? Do me thënë, unë nuk do doja që ti ta refuzoje plotësisht. Shikardit, plotësisht nuk mund të them. Je për një shans të vogël. Asë shansi nuk ja jep dot për momentin. Thjesht, kam nevoj të më tregoj qoftë dhe ande nga është, që ai vërtet ka reflektuar, edhe që do familjen, se ajte për gruajt e depot pakton, di që të përballi fëmijëve të ti. Jo mua. Se unë fundit u sistemova për dy javë në Tiranë, jam shumë mirë me punë, fëmijët në kopësht, jam për bukuri, nuk kam nevojë unë tani. Ai duhet të më tregoj mua. Jo unë t'ia prap shanse, prape, gjithmonë të katandisemi në këtë gjendje që është ai sot. Si mendon ti që do ta tregoj ai këtë gjë? Sepse pa jetuar bashkë, ai si do ta tregoj? E tregon, qysh jo. E tregon. Ndaj kujdesje ndaj fëmijëve të tij. Nëse do futet në punë, se 5 vjet martesë ky zotëria s'ka punuar asnjë ditë. Mund të ketë punuar 2-3 herë, edhe ato me justifikime, me pahir. Duke u futur në punë, duke treguar që ai po mendohet për familje. Dhe nuk mendohet për shoqëri që o alo, jam shoku, lë fëmijën në spital dhe me vrapte shoku. Qartë. Ai tha dhe diçka që nga ky moment do të jem i miri vetes dhe i keqit të tjerëve. Për ardhit, kush e beson? Se nuk është herë parë që e thot. Atëherë, cili është qëndrimi yt? Qëndrimi im është që si ai dhe unë kemi nevojë të qëndrojmë disa kohë larg njëri tjetrit për të kuptuar ç'a mund të bëjmë ne për njëri tjetrin. Edhe sa nevojë kemi ne për njëri tjetrin dhe si mund të funksionojë kjo familje. Nikoleta, le të bëjmë hapin e parë. Ti nuk e refuzon totalisht Marcelin.
Jo, totalisht jo. Jo. Ky është hapi i parë dhe i rëndësishëm. Ti ku e mendon jetën, në Vlorë apo në Tiranë? Tani jam në Tiranë. Në Tiranë. Marcel, do të ishe i gatshëm të vijë në Tiranë? Marcel. Prit pak. Prisni pak. Prisni pak, se edhe mua më thret krenaria e mashkullit. Marcel, do ishe i gatshëm ti tregoje Nikoletës që të vijë në Tiranë, të gjejë një punë, të merrë një shtëpi me qira? I kam bërë gati që të gjitha këto gjëra. I ke bërë të gjitha gati? Po, po. Ma daj. Atëherë, shikojnë cik Nikoletës, shikojnë. Shikojnë si qesh. Nuk e beson. Nuk e beson? Ja. Nga do të fillojmë, Marcel? Unë do të merrja edhe një sfidë. Unë po të isha në vendin tënd, nuk do shkoja sot tek shtëpia e Nikoletës. Por, do gjej një punë në Tiranë, do merrja një shtëpi me qira, të gjitha parat do t'i çoja në shtëpi për fëmijët e mi, dhe çdo ditë do t'i lutesha Nikoletës që të vinte për darkë ose për drekë me mua. I kam menduar ato gjëra. E ke menduar? Nikoleta, më duket se një erë e re po vjen në jetën tënde. Shpresojmë. A? Të shpresojmë. Doja japim dorën Marcelit? A? Doja japim dorën? Jo. E lëm këtu, gjithmonë me shpresën se do bëj diçka. A më tani dhe ju? Dëgjo, publiku thot, me qënë se është babaj i fëmijëve, jepi dorën, vetëm dorën, dhe mos dilni bashkë që këtu. Pra jepi dorën, takoje, ti do shkosh të këfëmijët e tu, Marceli do shkoj në kërkim të punës, të shtëpis dhe të përmbush premtimin e ti. Marcel, jemi afër deri diku. Shumë shpejt do jem me fëmijët e mi dhe me bashkëshortën time. Doja të regosh këtë gjë. Shumë shpejt. Je i sigurt për këtë gjë. Nikoleta ta një qesh, po... A? A i e njef Nikoletën. E një Nikoletën. Nëse a i do të mbaj këtë premtim, do të pranosh në shpi, do jetoni bashkë? A një normale, nëse si jam bëllash, po. Normale? Po. Do të apësh për vete dhe për fëmijët e tu. Ok. Marcel. Se tani sa e të bënë fëmijët e mi atë, shumë se normale. Dhe si sa e kërkojnë ditë në ditë, se s'mund ta them që se kërkojnë. E kërkojnë fëmijët? Uf. Po ti çfarë i thua? Është në punë. Është në punë. Po dhe sa kohë do ishte në punë? Edhe sa kohë do ishte në punë, Marcel? E, po janë mësuar ata, se s'është herë e parë. Marcel, nuk është e bukur ti dëgjosh këto fjalë. Ha? Ja. Realisht. S'është. Unë i thash vetëm një fjalë Marcelit dhe duhet ta them edhe ty. Do të donte ai që t'ia bënin anës tënde këtë gjë? Një tjetër? Jo, tha. I thash, edhe Nikoleta ka një baba. Shans. Mendo, thash, për babajnë e Nikoletës? Babajnë ti me ka pas kraj gjatë gjithë kohës, pra ndaj ka përfituar. Po babajut nuk besoj që t'jeti lumtur për gjithë shka jo, që të ndodhë. Jo, i lumtur absolutisht. Po thjesht, s'ka dash gjithmonë në shkatrimin, duke më thonë mua që Nikoleta po ketë drejtë, ka thënë ati që po ketë drejt, dhe i ka vazhduar, kam të drejt unë, në që ose fëtë babaj saja. Babaj tani është në anën tënde, për fundimisht? Rëndaj dhe ti ke vendosur dhe të vishë në Tiranë, ta përbalosh vetëm këtë gjë. Më duket shumë e fort, as Nikoleta. Babi, as mami, sështë. Marcel, duhet kesh kujde, sepse Nikoleta më duket shumë e fort. E shumë. Kështu që për të përmbushur misionin tëndë, besoj që këtë herë duhet ta kesh seriozisht. Edhe shumë, jo është seriozisht, shumë seriozisht. Nikoleta, uroj që të ndodhi më e mira për ju. Jemi gati, Nikoleta e gati, pak me sforcim, po...
Në këtë moment po vjen, në këtë moment do të vi babi Anës dhe Joeli. Mendoj kështu. Ke le të vi. Le të vi. E amëse. Falenderoj. Falenderit juve. E lexoj ti nga jemi origjinë? Vlora. Nga Vlora. E lexoj natin e labes tek ty unë, vetë buzqesh. Ë Marcel, është labe? Shumë e vërtet. Shumë e vërtet. Po pse kruan me një labe dhe ti nuk e kuptoj? Se jam vetë labe, më. Se je edhe vetë labe. Okej. Unë vërtet uroj. Uroj më të mirën për ju të dy realisht. Uroj sepse Nikoleta meriton, fëmijët e tu dhe të Nikoletës meritojnë. Prandaj me gjithë zemër uroj që të jepni një dashuri sa më të madhe fëmijëve, t'i rrisni, ata kanë nevojë për dashuri. Është vërtet. Jeta është shumë e bukur dhe shkurtër. Por dhe shkurtër. Pikërisht dhe unë këtë mendoj. Okej. Kemi numërin e telefonit 068-22-00-004. Kemi e-mail, ka një mesaj për ty, @tvklan.al. Keni edhe Facebook, Edila Shqiptare dhe Anna Media. Në shkruani, ne jemi gjithmonë këtu. Ne vjojmë e programën tonë.